Well, you say yet that's not the question that I say. Unë jam këtu për para shtëpisë së familjes Qiriazi dhe Dako, ku kanë jetuar prej 25 vjetësh, dhe unë kam lindur këtu në këtë shtëpi dhe jam rritur deri në moshën 6 vjeç, deri në 46-ën, kur shtëpia u sekuestrua nga regjimi komunist. Këtu unë kam kaluar një pjesë shumë bukur të voglisë time, pranë gjyshes time, Sevasti, Qiriazi, pranë motrës e saj, Teto Parashqevisë, dhe sigurisht me prindit e mi, babajnë dhe nënën, dhe gjagjajnë me nusën e gjagjajnë. Unë e mbaj mëndë shumë mirë gjyshen time, se Vasti ishte një grua me një shtatë jo shumë të lartë, një grua shumë e butë, shumë e mirë, por unë e kam njojtur atë dhe më thënë në një mosh pak të avancuar, kur ajo nuk kishte më atë vitalitetin dhe atë energjin që ajo ka shprehur në gjithë punën e saj gjatë karierës. Edhe ishte shumë e dashur me ne, shumë e butë me ne dhe ishte shumë e preokupuar për të na dhënë neve një edukat edhe edhe ato rregullat të mirësjelljes që duhet i ketë një njeri, një familje. Teto Parashqevia ishte po ashtu e interesuar për arsimimin ton, për sjelljen ton, duke na mësuar vazhdimisht ato rregullat e jetës që duheshin, që do të na duheshin për më vonë. Babai dhe xhaxhai banonin bashkë me Teto Parashqevin dhe Sevastin, dhe mund të them që Teto Parashqevia ka lozur një rol shumë të madh në edukimin dhe rritjen e babait edhe të xhaxhait tim. Ajo nuk u martua kur edhe plus ju dedikua çështjes kombëtare, arsimit shqiptar, ajo pastaj u dedikua shumë edhe rritjes dhe edukimit të nipave të saj, Skënderit edhe xhaxhait tim. Unë kujtoj nga Sevastia një gjë shumë të bukur që më ka ngelur dhe sot, do më të në mëndje kur e kujtoj, që ajo dëshëronte me çdo kush që neve të merrnim një lloj arsimimi parashkollor. Ajo, do më thënë, para se të shkonim në shkollë, na mësoj neve shumë gjëra dhe ishim, që do të ishim të pregatitur pastaj për të vajtur në shkollë. Unë kam vajtur në shkollë këtu, pranë shtëpisë, në një shkollë fshati, në moshën 5 vjeç e gjysëm, edhe bile nga që isha e vogël shumë, ata më bën një tavolinë edhe një karike të veçantë për mua, me që isha e vogël edhe e vunë, do më thënë, në klasë. Edhe mbaj mend që mua më çonte në këtë shkollë, më çonte një djalë që punonte këtu për familjen tonë, më merte kalipeç edhe më çonte në shkollë dhe më silte nga shkolla. Pastaj, kujtimet më të qarta që kam, i kam kur neve u transferuam në Tiranë, basi shpia u sekvestrua, bashkë me gjithë pronën. Edhe ne jetuam për një kohë gjatë në shtëpinë e guzhinierës së shkollës, një grua shumë besnike Tiranëse që quaj Rukije Tafaj, edhe u munduan shumë të përshtatnin shtëpinë për arsye se shtëpia ishte një shtëpi shumë e vjetër tirance, me dysheme prej dheu, me asnjë, do më thënë, komfort që ato kishin pasur në shtëpinë e tyre më përpara. Edhe ajo që më kujtohet vazhdimisht edhe më ka bërë gjithmonë përshtypje, ajo kujdesi i saj për neve. Neve ishim katër atëre, ishte, unë isha me vëllanë dhe me motrën, ndërsa xhaxhai kishte vetëm një djalë. Edhe natë për natë na mblidhte pranë oxhakut, duke pjekur gështenja, edhe na lexonte pjesë nga librat që kishin ngelur David Copperfieldi, 1001 netët, çdo natë nga 10 faqe. Librat ishin në gjuhën angleze dhe ajo na i përkthente 10 faqe për çdo 10 faqe në gjuhën shqipe.
ishte shumë, shumë e mërzitur dhe shpesh herqante, fshehurazi, që mos e shikonim neve. Edhe së bashku me Marien, ajo shëtiti në shumë zyra e në shumë arriti deri në komitetin qendror që të kërkonte trupin e djalit edhe nuk ja dhanë. Dhe kështu që ajo e vuajti jashtë mase këtë edhe si përfundim pas 3-4 muajve vdiq. Vdiq me zemër të hidhuruar. A kishin kërkuar trupin e Gjergjit natës apo ishte një tregim që kam dëgjuar? Jo, ato e kanë kërkuar trupin e Gjergjit dhe bile ka dhe një histori shumë të dhimbshme kërkimi i trupit të Gjergjit. Për arsye se dihesh atëherë kur vdisje në burg, trupi nuk kthehesh edhe varroseshe në bregun e Lanës. Edhe Maria edhe, do më thënë, tezja ime dhe Sevastia shkuan në kërkim të trupit të nesërmen që neve na lajmëruan që ka vdekur Gjergji. Ato vajtën atje e gjetën trupin. Vajtën natën? Natën, e kanë gjetur trupin. Mirë po me qenë se po gdhinte më njezi, ato e mbuluan edhe vun një shenjë aty dhe u kthye në shtëpi, duke menduar që natën të venin prapë për ta gjetur. Po kur vajtën natën, trupi nuk e gjetur. Kishte kaluar traktori, toka ishte punuar dhe ato nuk gjetën më trupin. Dhe kjo që edhe një nga shkaqet që Sevastia vdiq shumë e hidhuruar. Unë kam qenë, u hidhrova jashtë mase kur Sevastia vdiq. Unë e kam përjetuar shumë rënd atë, se isha gati 9 vjeç, edhe kuptoja shumë. Edhe ajo që ndjeva unë ishte se ajo vdiq mbas 3 muajve që vdiq Xhaxhaj, nga hidhrimi shumë i madh që ajo kishte kërkuar trupin vazhdimisht dhe trupin nuk na u dha. Dhe sot e kësaj dite neve nuk e dim ku janë eshtrat e Xhaxhajit, Gjergjit, djalit Sevastisë. Dhe varrimi i saj ka qenë një varrim, si të thuash, shumë prekës. Atë e quam neve me një karrocë me varreza, edhe Sevastia ishte shoqëruar vetëm nga motra e saj, Parashqevi, nga mamaja ime Rozi dhe Maria, e shoqja Gjergjit, edhe nga mua, që isha një fëmijë. Asnjë tjetër nuk e shoqëroi Sevastin në varrim. Sigurisht djemët e saj ishin, Gjergji kishte vdekur dhe Skënderi ishte në burg. Kështu që ajo vdiq, domethënë me një hidhërim edhe me një peng në zemër që nuk mundi t'i shikoj edhe një herë djemët e saj. Kujtimi im për Teto Parashqevin është më i freskët dhe më i gjallë kur neve vajtëm në Tiranë. Sepse mbas vdekjes Sevastis, teta, se ne e thrisnim teta, mori në dorë atë vazhdimësinë e edukimit tonë. Edhe u përkujdes jashtë mase, dhe më thënë që neve të rriteshim të edukuar, të sjellshëm, ashtu si kërkonte, dhe më thënë, tradita e familjes tonë. Në Tiranë, neve filluam shkollën dhe ajo gjithmonë na ndiqte mbas mësimit, duke na kërkuar, domethënë, detyra, duke parë se çfarë neve mësonim, si mësonim. Edhe sigurisht merreshe shumë edhe merresh me neve duke na bërë shumë leximë jashtëshkollore për një akoma një diçka më tepër se sa ç'na jepte shkolla. Mua më kujtohet që ajo më tregonte disa gjëra që mua më habisnin dhe më dukeshin si pralla. Ajo më tregonte për udhëtimet e saj që kishte bërë në Amerikë. Edhe më tha që kam kaluar 11 herë Atlantikun. Edhe një gjë shumë e çuditshme është që ato ishin nisur një herë me Sevastin për të vajtur në Amerikë dhe do të udhëtonin me Titanikun. Por e humbën atë linjë. Edhe janë nisur më vonë me një vapor tjetër që quheshe Mauritania. Unë i mbaj mend këto sepse e kam qik kujtesën të mirë. Edhe kështu që ato shëgjur zotit shpëtuan, nuk patën ndonjë dëm nga kjo.
Pastaj më tregonte shumë për jetën që kanë bërë në Amerikë, për pjesëmarrjen e saj në konferencën e paqes në Paris, për ato 8 muaj aq intensiv, domethënë që ajo jetoi atje. Edhe nga që dinte 8 gjuhë, ajo mundi të komunikojë me gjithë ata persona, ambasador, ministra që ishin atje, me secilin në gjuhën e tia. Edhe në një mbledhje më thonë, këto janë tregimet e të parashqevisë që unë i kam të ngulitura në mendjen time. Më tregonte që në një mbledhje ishte ngritur ambasadori gjerman dhe thoshte që neve themi që Shqipëria është një vend i humbur, një vend i prapambetur, por realiteti është ky që Shqipëria ka dërguar është i vetmi vend që ka dërguar si antar delegacioni një grua që asnjë nga neve nuk e kemi. Edhe për këtë, domethënë i vun dhe një si epitet zhandarka shqiptare. E mua këto në atë kohë më dukeshin si prallë dhe më dukesh të parashqivija si një heroinë. Edhe më tregoi një herë që udhtonte vetëm për në Amerikë, edhe duhet të merrte një vizë në Paris. Edhe më tregoi një brez të bardhë që ishte i ndarë në pjesë dhe aty ajo mbante lekët, paratë, në mënyrë që t'i kishte gjithmonë me vete. Brezi lidhesh e këtu dhe lidhesh mbrapa, edhe këtu ishin vendosur të gjitha lekët për arsye se kishte frikë mos ja merrnin. Me një fjalë shumë hollësira. Një tjetër gjë shumë interesante që mua më ka ngelur në mendje ka qenë një vizitë që ajo i ka bërë gruas së Prinz Vidit në Vjenë. Në atë kohë Prinz Vidi nuk ishte i azhurnuar absolutisht me jetën shqiptare dhe dëgjonte shumë njerëz që kishte rreth e rrotull, por nuk njifte realitetin. Edhe Teta Parashqevija u mundua që të shkonte në atje në Vjenë dhe nëpërmjet të shoqes të tregonte realitetin shqiptar. Edhe ajo vajti në një rrobë qepsi në Vjenë, bëri një fustan apostafat se nuk mund të shkonte me veshjen e zakonshme. Edhe atë fustan ne kemi pasur deri vonë në shtëpi. Edhe e priti ajo mbretëresha Sofia, si mund të themi, ose princesha Sofia. Edhe bisedoi shumë gjatë me të dhe i la, domethënë ajo pati një mbreslëndje të jashtëzakonshme, domethënë për këtë grua, domethënë me kulturë, me aq mençuri si ja paraqiti problemet. Një tjetër ngjarje me Teta Parashqevin që më ka lënë mbresa ka qenë se rreth viteve 65 ose 66 në Shqipëri ka bërë një vizitë kryeministre e Ceylonit ose Sri Lankës. Zonja Bandaranaike, kështu quheshe. Edhe më kujtohet që kanë ardhur e kanë marrë Teta Parashqevin në shtëpi që të bënte një takim me këtë. Neve u habitëm sepse thamë në kohën e regjimit komunist nuk kishte një person tjetër aq të kulturuar dhe aq të një niveli të lartë për një bisedë me kryeministrin e Ceylonit. Ajo kishte studiuar në Cambridge në Londër. Edhe Teta bëri një bisedë me atë, një takim 2 orësh, por të them të drejtën ne nuk e morëm vesh asnjëherë bisedën që ajo bëri me të sepse ishte e porositur që asgjë nuk duhet të dilte nga kjo bisedë. Një takim shumë i bukur, shumë prekës ka qenë me një mësuese që ka pasur Teta Parashqevija, që jepte frëngjisht këtu në shkollë kur ishte shkolla e hapur. Ajo u bë një doktore shumë e famshme, hapi dhe një studio në saj për dermatologji në Lozanë. Edhe ajo u mundua që të vinte në Shqipëri disa herë, sepse kishte dëshirë të takonte Teta Parashqevin mësuesen e saj, edhe atë që e ndihmoi që ajo të bëhesh doktoresh. Ajo kërkoi disa herë të merrte vizën dhe të vinte në Shqipëri, por nuk i jepesh viza. Më në fund ajo gjeti një zgjidhje shumë të zgjuar, që ajo erdhi si doktoreshe ekipit zviceran që do të loste këtu në Tiranë.
Edhe kur erdhi me njëherë ajo kërkoj të takohet me të të parashqevin, edhe kur kemi vajtur që e kemi takuar në Dajti, sepse une në hotel Dajti, une shoqërova të të parashqevin, ajo takimi tyre ka qenë një gjë kaq mallëngjyshe, sa që, dhe më thëmë, kam qarë, si të thuash. Te ajo ullë në gjunjë edhe mori duart e të të parashqevin, si puthi edhe qau, qau. Duke e falenderuar dhe njëherë që në qofë sa jo ishte në atë pozit, ishte sot vetëm për ndimën e të parashqevisë. Të të parashqevia kishte një zëmër të jashtëzakonshme, një zëmër të madhe. Ajo jetoj gjithë jetën me neve, u kujdes gjithmonë për edukimin tonë, me një dashurit të jashtëzakonshme. Ajo vdish në vitin 1970 dhe la vërtet një boshllëk shumë të madhë në zëmërat tona. Gjatë kohës që Skënderi dhe Gjergji ishin me studime në Itali, Teto Parashqevia dhe Sevastia qëndruan në Kamës. Konkretisht shkolla ishte mbyllur që në vitin 1933 dhe ato merreshin më tepër me administrimin e pronës që kishin. Në kohën që në Itali erdhen Gjermanët, gjendja në Itali u bë shumë e rrezikshme dhe Xhaxhaj dhe Skënderi u kthyen në Shqipëri, duke menduar që do ishin më të sigurt këtu. Jeta vazhdonte normalisht, përderisa një ditë vinë nga rruga e Shkodrës një tanks edhe qëllon me top shtëpinë dy katëshe, ku ishin në balkon të gjithë familja dhe po bënin muhabet. Atëherë u vra një mik i gjyshit, u vra djali atia, u plagos mamaja ime, u vra dhe qeni që ishte i shtëpis. Atëherë Teto Parashqevia e kuptoj që ishte një rrezik i madh dhe del me një çarçaf të bardh, doli në balkon për të treguar që neve dorëzohemi. Edhe vinë, mi po për para se të vinë të afroeshe tanksi, erdi një si pararoj me disa ushtarë Gjerman. Edhe gjatë qëllimit që u bë me topin e tanksit, një ushtarë Gjerman u vra. U vra të shkallët e godinës në katin e parë. Atëherë Gjermanët kishin mbritur afër shtëpisë, edhe në anëzorën të gjithëve për jashta, për para shkollës, dhe se cili nga ne kishte nga një pistolet prapa kokës. Edhe në akuzuan për vrasjen e ati ushtarit Gjerman. Atere Gjagjaj u të regua shumë i shkathët, a ishte kirurg, edhe mori ato veglat e tia dhe e hapi atje ku ishte plagosur Gjermani, edhe nëzori plumbin. Plumbi ishte një plumb i një arme Gjermane. Edhe Gjagjaj të regoj që neve kishim me leje vetëm një pushk për gjueti edhe një pistolet, që i të dyja ishin me leje. Atëhere, Gjermanët nuk na pushkatuan aty në vënd, po na hipën në ca makina. Edhe shoferi njërës nga kamionët, kur hypi mamaja, i thot bile atia që unë mendoj që këtë vajzë në qofë se ke ku ta lësh, lërese, sepse atje ku ju dërgoj unë, shumë vështirë është të shpëtoni. Edhe neve na ngarkuan të gjithëve në kamion, edhe na dërguan këte nga rrugë Elbasanit. Aty në rrugë në Elbasanit kishte pasur një përpjekje midis Gjermanëve dhe Partizanëve, edhe kështu që ne u kthyem mbrapsht. E po kujtuam se do të na sjellin në shtëpi. Kurse në fakt neve kaluam në Vorë, nga Vora në Shkodër, nga Shkodra përfunduam në kampin e përqendrimit në Beograd që quheshte Banjica. Aty në atë kampin neve kemi vuajtur shumë. 11 muaj me rrobat që me ato që na morën, me ato, domethënë u kthyem. U mbushëm me pleshta, me lloj-lloj insektesh, e kupton? Edhe kemi rrezikuar dhe vdekjen, për arsye se ushqimi ishte i tmerrshëm, ishte në vetëm lakra të zjera dhe lëkura patatesh të zjera,
Kur jepni, thoshte mamaja ime të regonte, kur na jepni në një thelpi hudhër, ishte një gjë e madhe. Unë isha e vetmja, i vetmi fëmi në atë kamp, isha 2 vjeç e gjysmë dhe më kujtohet shumë mirë që vija vazhdimisht duke fuguar në për ato ambientet të kënjërit e tjeti dhe të gjithë njerëzit, dhe më dhe më përkëdhelin, më përgëzonin. Edhe mamaja ime më tregon më vonë që ti thot, mbi jetove thot, në atë kamp, vetëm thot nga ndihma që ty t'ka dhe një vajzë angleze. Kjo vajzë angleze ishte vajzë një koloneli angleze, se cilën e kishin kapur robë Gjermanët dhe e mbanin pengë për ta këmbyer me ndonjë oficer madhor Gjerman. Ajo punonte për komandantin e kampit që ishte Gjerman, edhe kur mbaronte drekën ajo ose darkën, ajo mblifte ato që kishin betur edhe mi silte mua. Dhe mamaja thot që ti thot, mbi jetove thot vetëm në sajtë asaj. Edhe dhimbja e këtyre dhe mërzitja ishte shumë e madhe kur morën vesh që atë vajzën ata e vranë natën e fundit. Sepse a ishte një kamp deportimi dhe natë për natë aty mereshin njerës dhe vriteshin. Unë për kuriozitet e pyeta mamana atere, po neve si shpëtuam. Edhe të të parashqevia më spjegoj që neve tha na merni çdo ditë tha në hetusi dhe na pyesni pse ju kanë sjell këtu. Edhe sepse s'kishin asnjë lloj dokumenti, se ne ishim shoqëruar për t'u vrarë. Kështu që nuk kishim asnjë dokument shoqërimi. Dhe ata pyesnin jeni partizan, jeni komunista, jeni kështu, jeni ashtu. Asnjë nga këto nuk ishte. Dhe kështu kaluan muajt, kaloi koha e më në fund aleatët kuptuan që ai nuk ishte një spital, sepse ata kishin vënë një kryq të kuq në çatinë e spitalit, në çatinë e kampit edhe nuk sipas konventës ndërkombëtare nuk bombardohej se ishte spital. Pastaj u kuptua që ai nuk ishte spital, po ishte kamp dhe u bombardua dhe nga amerikanët dhe nga rusët. Edhe kështu që u hap kampi, të gjithë njerëzit ikën. Edhe neve ikëm, erdhëm me tren deri në kufi me Shqipërinë. Dhe pastaj aty me ndihmën e njerëzve, me mushk, me gomar, me zi kemi ardhur dhe pas 3 ditëve jemi kthyer domethënë në kamës. Edhe kjo është një histori shumë e dhimbshme që ka kaluar familja jonë. Basi u këthyem nga internimi, neve erdhëm këtu në shpinë tonë edhe gjetëm shtëpinë komplet të bastisur, të vjedhur. Shumë dëmi madh ishte bërë, nuk gjetëm më asë një gjë, asë mobilje, asë kishim një ekonomi të vogël ndimse, lopë, dele, pula, edhe asë një gjë nuk gjetëm, këto të gjitha ishin vjedhur. Një gjë e bukur ndodhi mas gati një muaj mas i kishim ardhur. Neve kishim një familje nga Luma. Ishin 5 vëllezër të cilët kujdeseshin për delet që kishim neve. Ata në verë shkonin vjeronin në Bjeshk në Malsi. Edhe pastaja në dimër zbrisnin poshtë, sillnin me vete të gjitha prodhimet e djathit, se kjo kishte qenë një ekonomi ndihmëse për shkollën, në kohën e shkollës, që pastaj dhe mbeti aty. Edhe sillnin bile, sillnin dhe klyshët e qenit që kishin lindur atje, se kishin disa qen shumë të mirë, që ishin tonët ato, por i kishin ata për të ruajtur tufën e deleve. Edhe kjo që një ndihmë shumë e madhe, edhe na bëri përshtypje shumë besnikëria e tyre, domethënë që ata erdhën përsëri dhe i sollën një gjë që ata mund mos e kishin bërë. E kështu që avash-avash u rregullua pak a shumë ekonomia. Gjatë kësaj kohe babai merresh me administrimin e pasurisë, Gjergji punoi në spital. Kurse Sevastia dhe Parashqevia tashmë ishin të moshuara edhe nuk ishin në gjendje të bënin ndonjë gjë shumë të madhe. Ë
Në 46-ën, kur regjimi komunist u konsolidua, na kërkuan me qira shkollën, pse do bëheshe shkollë partije. Edhe neve që ndruam në shtëpi atje ku ishim për disa muaj. Më vonë, na erdhi urdhri që neve duhet largoheshim nga shtëpia, sepse çdo gjë do sekuestrohesh. Edhe neve duhet iknim, por nuk na thanë se ku, edhe nuk na caktuan as një vend ku të venim. Ndërkohë, personat që ishin këtu në shkollë, hapën kishën, që kishim ne një kishë të vogël për para shtëpisë, që ishte si një tunel ku ishte varrosur Kristo, dako, edhe kanë nxjerë kockat e atia, na thanë që me kafkën e tia të mbështjell me një leckë është lozur fotboll, që është një diçka do më thënë që për një njeri normal ose për jetën normale nuk mund të imaginohet që të bëhet një gjë e tillë. Edhe sot e kësaj dite kockat e Krisodakës neve nuk e dim ku janë, të gjyshit do më thënë. Kështu që neve u detyruam të largohemi për në Tiranë edhe vajtëm të jetonim në shtëpinë e ish guzinierës së shkollës, e cila u tregua shumë e dashur, shumë besnike, edhe na strehoi në shtëpinë e saj. Në fund të vitit 46, masi ishim vendosur në atë shtëpi, u arrestua babaj edhe Gjagjaj. Mbas një periudhe, një mujore që vinin çdo natë, i merrnin hetusi, ktheheshin, i merrnin përsëri hetusi, ktheheshin. U munduan t'i fusin në disa grupe armiqësore që ata mendonin se ishin armiqësore, por asnjëri nuk e njifte Skënder Dakon edhe Kristo Dakon, Gjergji Dakon, sepse ata nuk kishin jetuar në Shqipëri ndonjëherë. Dhe më thëmë, periuda që ata jetuan në Shqipëri ishte periuda e luftës me Gjermanët, 23-24. Kështu që ata nuk ishin pasur as një aktivitet politik dhe as në një aktivitet tjetër ekonomik në Shqipëri. Me gjitha të, Skënderi edhe Gjergji u burgosën dhe u akuzuan, me që babaj Skënderi kishte punoj për një kohë, dhe më thëmë, në me ndim, si përkthyes në ato ndimat humanitare që vinin nga OKB-ja atëre, u akuzua si spioni amerikanëve dhe të dy u akuzuan për të njëjtën gjë. Ata kishin jetuar për 15 vjet në Amerikë, ishin shkolluar në Amerikë, pastaj në Stamboll, po në shkollë amerikane, kështu që akuza ishte e tillë, spion të amerikanëve. Ata ndënjën 3 vjet të dy në Birutë, të padënuar për arsye sepse nuk gjendeshe një si thuash, një vërtet akuza ishte spion të amerikanëve, por nuk kishte njerëz që ta vërtetonin këtë gjë. Edhe gjatë kësaj kohe janë torturuar, babai mbeti sakat nga një këmbë, kurse Gjergji nuk i duroj dot torturat, edhe një ditë vari veten në qelinë e burgut. Neve menduam fillimisht që Gjergjin e kishin vrarë, por një shok i tia që doli nga burgu më vonë, doktori Sufi Sembegazi, erdhi në shtëpi dhe na tha që ai e kishte liruar Gjergjin nga pengjeria ku ishte varur, ishte munduar, domethënë, ta sillte në jetë, por tashmë Gjergji kishte vdekur. Ky që një lajm shumë i tmerrshëm, në orën 4 të mëngjesit erdhën policia edhe na lajmëruan që Gjergji kishte vdekur. Pastaj, siç e tregova edhe më përpara, Sevastia dhe edhe Maria e shoqja u munduan të kërkojnë trupin, edhe Sevastia arriti deri në komitet qendror, por nuk bëri gjë, dhe në 49-ën 3 muaj mbas i vdiq Gjergji dhe ajo vdiq.
Të do, një nga tregimet më të bukura që më ka thënë Teto Parashqivia janë dhe fragmentet e jetës së tyre në manastirë kur ato ishin të vogla. Teto Parashqivia ishte 10 vjet më e vogël se Sevastia dhe ajo kishte vendosur që në, do më dhënë që në moshën më të vogël që ajo do ndiqte pa tjetër gjurëmët e asaja, sepse shikonte që gjera, që Sevastia ishte e prirur dhe e dedikuar t'i kushtonte diçka dheut saj. Dhe kur Sevastia vajti në një sebeb për më tepër për shkollimin dhe arsimimin e Sevastis ishte edhe një shkollë amerikane që ishte afër shtëpisë së tyre. Aty Sevastia ndoqi disa klasë të shkollës fillore edhe mësoi edhe anglisht. Me kujdesin e madh të vllajt saj Gjerasimit, ai duke bërë një përjashtim për kohën që ata jetonin dhe për mentalitetin e një familje shqiptare, ai mundi që të binte prindit e tia që Sevastia të shkonte në shkollë. Ai dëshironte për Sevastin që të bëheshe një mësuese e denjë për të edukuar femrat shqiptare në mënyrë që se ai mendonte që pa arsim nuk ka zhvillim. Kështu që në 1888, Sevastia u nis për në kolegjin Robert College Amerikan në Stamboll, edhe ishte vajza e parë shqiptare që mori, që u nis për të marrë një arsim të lartë. Sevastia e mbaroi atë shkollë që ishte 4 vjeçare, e mbaroi për 3, duke dashur të nxitoj kohën për të hapur këtë shkollë shqipe bashkë. Edhe shkollën e mbaroi me sukses. Edhe shumë prekës ishte mbledhja ku u dhanë diplomat edhe fjalimi që mbajti Naim Frashëri. Në atë mbledhje morën pjesë shumë patriotë shqiptarë që ishin shumë të gëzuar për këtë ngjarje, për këtë ndodhi. Edhe i uruan Sevastis punë të mbarë edhe i thanë që shumë ferra do të dalin përpara në jetën tënde, po ti si trimresh që je do ta kalosh edhe këtë vështirësi. Dhe vërtet, Sevastia u tregua një trimresh e rrallë. Shumë herë u munduan të mbyllin shkollën, tentuan të helmojnë Gjerasimin, tentuan të helmojnë Sevastin. Një diçka që më ka treguar Teto Parashqivia që më ka ngelur mbres, turqit arritën të varin një dritë të kuqe në derën e shkollës për të treguar që ajo ishte një shtëpi, si ta them, një shtëpi e keqe, një shtëpi ku bëheshin gjëra të këqija, sepse ajo dritë e kuqe ishte simboli i asaj, kupton? Megjithatë, Parashqivia, ajo Sevastia nuk u trëm. E hoqi dritën edhe tha që kjo është vatra e mësimit shqiptar dhe do mbetet gjithmonë kështu. Dy, tre herë kanë tentuar ta djegin shkollën, por Sevastia kishte ndihmën e shumë patriotëve shqiptarë, të Themistokli Gërmenjit, Timial Gramenos, të cilët ishin gjithmonë në mbrojtje të shkollës. Sa herë që kishte ndonjë lajmërim për djegjen e shkollës, ato e merrnin Sevastin e Parshqevin dhe e çonin në manastir. Edhe ktheheshin përsëri pastaj kur ujërat qetësoheshin. Teto Parashqivia më ka treguar dhe shumë historira të tjera për jetën e tyre në manastir. Ato u hidhruan shumë për vdekjen e vllajt tyre Gjerasimit. Gjerasimi në shtratin e vdekjes e thirrit motrën e tij Sevasti dhe si të thuash i la amanetin që Sevastia të vazhdonte pa tjetër veprën që kishin filluar së bashku. Edhe i kal, dhe, kur vdiq, Sevastia gjeti poshtë jashtëku të tia një vjersh shumë të bukur me titullin Lam të mirë. Edhe ishte një, do më thënë, a i ishte amaneti i ti i fundit për Sevastin. Ndërkohë dhe Teto Parashqivis i forcohesh kjo dëshira për të vazhduar, edhe ajo pastaj pas 10 vjetëve,
vajti në Robert College dhe ajo mbaroi me sukses shkollën dhe u kthye dhe u bë një mbështetje e fortë për Sebastin bashkë me vllain tjetër Gjergjin, I cili zëvendësoi pak a shumë punën që bënte Gjerasimi. Basi u transferuam në Tiranë, unë fillova shkollën fillore, të cilën e mbarova me sukses, po ashtu dhe shkollën unike. Dhe kisha shumë dëshirë, me që kisha pak talent për pikturë, të shkoja në liceun artistik. Dhe bëra provimin në lice, dola me sukses, por komisioni më thiri në mënyrë të veçantë dhe më tha që ti nuk mundet të shkosh në lice artistik, sepse prejardhja e familjes tënde, edhe qenia e mamas tënde italiane, mund të sjelli një art borgjez në jetën e Shqipërisë. Kështu që neve duhet patjetër të kemi parasysh vetëm artin e realizmit socialist. I thash unë, po unë fitova konkursin, pse të mos shkoj? Kjo është arsyeja që nuk mund të shkosh. Dhe unë aty kuptova që familja jonë nuk po trajtohesh si një familje normale, po si një familje me një biografi të në pikpyetje. Edhe kështu më dërguan, do më thëmë, me imponim, të vazhdoja shkollën teknike në Tiranë. Shkollën teknike e mbarova me rezultate të shkëlqyera, por në atë kohë nuk mendoja që mund veja në shkollë të lartë. Po Teto Parashqevia bëri çështë e mundur dhe më tha që duhet të shkosh në shkollë. Por ishte gjithmonë dilte kjo vështirësia e biografisë. Fati I jonë I madh ishte që zëvendës ministre arsimit ishte një ish nxënësja e shkollës Qiriazi që ishte Qibri e Ciu. Ajo vinte rregullisht dhe takonte Teto Parashqevin edhe falenderonte për atë arsim dhe për atë kulturë që ajo kishte marrë në shkollë, në shkollën e tyre. Edhe Teto Parashqevia përfitoi nga rasti dhe ju lut asaj që të lutem shumë thot mos mi lër vajzat pa shkollë. Edhe me të vërtet ajo na lejoj që neve të vazhdonim shkollën. Unë përfundova në fakultetin e ingjenjerisë si vazhdim I shkollës teknike edhe mbarova me sukses. Gjatë gjithë kësaj kohë, deri në vitet 60-65, familja jonë ka qenë në Shinjestër si një familje me biografi të keqe. Vetëm bas viteve 62-63, dhe më thënë me njohjen nga ana e pushtetit të meritave të mëdhaja që kishin pasur Parashqevia dhe Sevastia, ndofta dhe për disa arsye politike, me dekorimin e këtyre u këthyje, dhe më thënë, paka shumë opinioni për familjen tonë. Në bazë viteve 60, një ngjarje shumë e rëndësishme ka qenë dhe interesimi I pushtetit për të vlerësuar figurat e familjes Qiriazi. Dhe për këtë ishte ngarkuar Skënder Luarasi. Skënderi ishte shumë I gëzuar për këtë gjë sepse babai I tij Petronini kishte qenë shumë mik me Gjerasimin, me Sevastin dhe kishin punuar për një kohë të gjatë në Korçë për një qëllim të përbashkët. Dhe Skënderi kishte një, me të vërtet, një adhurim të veçantë për familjen Qiriazi. Dhe kur u ngarkua nga shteti që të shkruante dhe të evidentonte punën e jetës edhe veprës Sevastis dhe Parashqevis, ai e bëri këtë me një pasion të veçantë.
Ai shkroi jetën e Sevastis dhe ky libër u botua. Mirë po, për çudi të madhe, ai mbas një muaji u hoq nga qarkullimi me motivacionin që ishte shkruar shumë për anën fetare të Sevastis. Kështu që ai u hoq nga qarkullimi. Megjithatë, Skënderi shkroi disa broshura, shkroi disa libra për përdorim jashtë Shqipërisë në gjuhën angleze. Skënderi ka luajtur një rol shumë të madh edhe në një rast kur motra ime që vazhdonte gjuhën angleze, fakultetin e gjuhës angleze, ajo u akuzua se ishte futur atje si kolone pest, si të thuash. Për arsye sepse ai lloj fakulteti ishte rezervuar vetëm për fëmijët e pushtetarëve. Skënder Luarasi tha, në qoftë tha, se pëson gjitha mbesa e Sevastit dhe për arshivit Qiriazit, unë që tani lë qelësat e profesor Likut. Kështu që Skënderi që se bep që motra ime e qoj shkollën deri në fund. Dhe Skënderi, kur më takon të rrugës, shpesh më thoshte, baje kokën lartë, e di kush je apo jo. Mua më vinte turp dhe i thosha, të lutem shumë, në rrugë mos më bëj kështu se kthejnë kokën njerëzit dhe më vinte turp. A i më thoshe, mua ti nuk duhet të kesh turp, pa duhet jesh jash zakonish krenare për familjen së cilës i përket. Pas viteve 60, sigurisht me dokumentat e reja që u publikuan e me ndimin e librave që shkrojti dhe Skënder Luarasi, u ndryshua opinioni i familjes. Kështu që në 1962-shin me rastin e 50 vjetorit të shpalljes së pavarësisë në Vlorë, këto parashqevin erdhën dhe edhe mua dhe më morën, edhe kemi shkuar në Vlorë. Sigurisht unë nuk isha në skenën kryesore, por Teto Parashqevia u morë dhe u vendosë në tribunën kryesore ku ishte dhe Enver Hoxha. Aty ishte pregatitur dhe një tribun për të bërë një çfaqje populore me valle, me këngë populore. Edhe e çuditshme ishte se në një moment caktuar u ngrit Enver Hoxha edhe mori Teto Parashqevin për dore edhe bëri disa hapa valle, duke thënë, duke prezentuar Teto Parashqevin si pioniere e arsimit shqiptar. Edhe aty, mbas kësaj ceremonie, aty Teto Parashqevis ju dorzua një kuti me diploma dhe dekorata për katër anëtarët e familjes, për Gjergjin, për Gjerasimin, për Sevastin dhe për atë vetë. Dekoratat ishin me vlerë shumë të madhe, sepse ishte dekorat për veprimtari patriotike dhe urdhri lirisë, që ishte, mund të themi, urdhri më i lartë që kishte në atë kohë, dhe më thënë, shteti komunist. Kjo pastaj influencoi shumë në të gjithë mbarvajtjen e punëve të familjes tonë. Babai ka punuar gjithmonë në punë me përgjegjësi, me punë shumë të mira. Mamaja vajti në Itali, u takua mbas 20 vjetëve me prindit e saj, gjë që ajo kishte dashur ta bënte, po nuk kishte pasur mundësi. Me këto ndryshime, do më thënë, dhe disa gjëra ndryshuan. Kështu që kur vdiqë Teto Parashqevia, para se të vdiqë Teto Parashqevia, asaj ne na dhanë një shtëpi, na Teto Parashqevis i vun një mjek në dispozicion, i dhanë pension patriotik, që ishte një pension goxha i madh për atë kohë. Edhe kur vdiqë Teto Parashqevia ju bë një varrim shumë i nderuar, shumë ndryshe nga ai që ju bë Sevastis në 49-ën. Morën pjesë Ministri Arsimit, Vito Kapo, e shumë pjestarë të tjerë, do më thënë të pushtetit, me një fjalë. Edhe më vonë, bile, qeveria
ose më mirë të themi Komiteti Ekzekutiv i Tiranës, ju bëri një varr të përbashkët Sevastisë dhe Parashqevisë në parcelën e parë ku ishin personazhe të nderuar dhe që kishin dhënë diçka për atë dheun.